Falenderojm të madhin, Zot, me falenderimet më të sinqert, ashtu si që meriton a i të falenderohet. O, Zot, ju në ty të lutemi, na falje dhe na mshiro, ti e më i madhi falës. O, Zot, ju të lutemi, o Allah, na jep forcë që të largohemi nga çdo e keqe dhe nga bota e vesit dhe na oriento, tek më e mira ti e udhëzuesi dhe orientuesi, o, Zot, ju në. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin. Askush tjetër përveç ti është vetëm Zoti i vërtet, Zoti i qejve dhe i tokës, krijuesi i gjithçka, ja Allahu xhalla xhelaluhu. Thot në Kur'anin famlar: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Me të vërtet tek profeti alayhi salatu wa salam, tek i dërguari Allahut, ju keni shembullin më të mirë për kë, për ata cilët besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit dhe përmendin Zotin shumë. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmojmë se i dashur ynë Muhammedi alayhi salatu wa salam ishte robi dhe i dërguari Allahut, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. Thot në hadith vërtet: Kullu ummeti yadkhulun al-jannata illa man aba. Një sihariq i madh dhe lajm shumë i gëzueshëm për të gjithë ata që vinë mbas Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I gjithë ummeti im, të gjithë ata cilët do të vinë mbas meje do të hyjnë në xhenet, përveç atij që nuk do. I than oj dërguari i Allahut: Kush është ai që nuk do të hyjë parajs? I thot profeti alayhi salatu wassalam: Çështja është e qartë. A i që donë të hyjë në gjenet, ndjek rrugën time dhe e fiton gjenetin. A i cili nuk e donë gjenetin, i mënjanohet rrugës time, pra zjedh fe tjetër, zjedh besim tjetër, zjedh rrugë tjetër, përveç rrugës së profetit alayhi salatu wassalam. E ky ka zjedhur humbjen, pra nuk donë të shkojnë në gjenet. Se nëse do të shkonte, nëse dëshironte me gjithë shpirt që të shkonte në gjenet, do shkote pra si pas rrugës së Muhamedit alayhi salatu wassalam. Zoti ynë i madhërisëm i tha profetit ton dashur Muhammedit alayhi salatu wassalam: Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Ishte me të vërtet mëshirë prej Allahut xheleshanu dhe mirësi e madhe prej të madhit Zot, që ti ishe i butë me besimtarët. O lau kunte faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik. E sikur ti të ishe i ashpër, ti ishe i vrazhd, me ta ato do të largoheshin prej teje, o Muhammed. Por ishte mëshirë prej Allahu Xheleshanu që ti ishe i butë, pra. Dhe kjo ishte një nga cilësit e profetit alayhi salatu wassalam. Pastaj e orientoi për moralin e mirë dhe për faljen e njerëzve dhe tolerimin ndaj tyre, dhe tha i madhi Zot, duke u drejtuar atij drejt për drejti, por edhe të gjithë besimtarve dhe besimtareve që të ndjekin shembullin e tij: Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Dhe ti tregou falës dhe tolerant ndaj tyre. Fali ata, kërko falja Allahu Xheleshanu që Zoti ti fali ata. Imagjino, duke ditur që njeriu ka gabime, njerëzit bëjnë gabime, bëjnë mëkate, njerëzit mund të të prekin, mund të të hyjnë hak, sjellja në cilën e nxit Allahu Xheleshanu dhe sjellja për cilën e orienton i madhi Zot profetin ton dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret, është që ne të jemi të falës, të jemi tolerant, të jemi të mëshirshëm me njëri tjetrin, të jemi dashur, të falim njëri tjetrin vetëm dhe vetëm jo ka, dhe jo vetëm kaq, por edhe t'i kërkojmë falje Zotit për njëri tjetrin. I madhi Zot na tregoi qartë se profeti alayhi salatu wassalam, më i madhi i vargut të profetëve, megjithëse më i dashuri tek Zoti xheleshanuhu, megjithëse Allahu i falja ati dhe gjithë gabimet njërzore, me gjithë se i dha atë pozit që nuk ja dha askuj tjetër sa që edhe Gjebrail e mini alehi selam, në momentin që a i afrohet në një pozit tek Allahu Gjeleshanu që s'ka qena është kush tjetër për para ti, stepet dhe qëndron dhe i thot: Caku ju në është deri këtu, ndërsa ti, o Muhammed, vazhdo, sepse për ty është përgatit dhe për ty e ka bërë Allahu Gjeleshanu posa qërish pra këtë pozit. Profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili do të jetë i pari që ndërmjetson ditën e gjykimit, është ai i cili i pari hyn në xhenet, pra i shkel këmba në xhenetet e begata, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Megjithatë, të gjitha këto veçori, të gjitha këto mirësi, të gjitha këto
specifika dhe të gjitha këto grada e pozita që i ka dhënë Allahu Xheleshanuhu nuk e pengojnë ato që të përsosi moralin dhe sjelljen e tij me njerëzit. Madje pikrisht për këtë gjë e lavdroi i madhi Zot në Kur'anin famlar, wa innaka la'ala khuluqin adhim, me të vërtetë o Muhammed, ti qëndron në pozitat më të larta. Nëse morali ka grada dhe ka pozita, ti je në pozitat më të larta të sjelljes dhe të moralit njerëzor. Un jam njeri i mirë, jam besimtar i mirë, e fal namazin rregullisht, e agjëroj Ramazanin, e jap zekatin, e kryej edhe haxhin, e kam bërë edhe haxhin, kam qenë në shpinë e Allahut, unë i kryej obligimet islame. Vllai im, ai i cili ishte besimtari më i mirë Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, por edhe shokët e tij të ngushtë edhe të afërt, ai i cili ishte njeriu që e donte më së tepërmi Allahun xheleshanuhu, ai i cili ishte me adhurimin më të përkushtuar dhe më të plot Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, grada e tij nuk arrijet kur. Megjithatë, ai nuk çalonte tek sjellja dhe nuk çalonte tek morali dhe tek marrëdhëniet me njerëzit, pra ishte njeriu më korrekt. Sido që të vinin situatat e jetës, qoftë në periudhë gëzimi dhe mirësie, qoftë në periudhë vështirësie dhe sprovash, ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Prandaj kur e pyesin Aishën bashkëshorten e tij që njihte më së miri bashkëshortin e saj Muhammed Mustafan, paqja e Zotit qof me të, keife kane khuluku rasulillah, si ishte sjellja dhe morali i profetit alayhi salatu wasalam, ajo thot kane khuluku Kur'an, sjellja e tij dhe morali i tij ishte Kur'an, ishte Kur'ani. Pra se ky Kur'ani përmbledh sjelljet dhe moralet, ka lidhje me sjelljen dhe me moralin dhe me të gjithë ato vlera njerëzore që shumë prej nesh ose një pjesë prej nesh i lejnë mazdore dhe nuk i kushtojnë rëndësi dhe i duken si gjërat pa vlera. Po të shikosh edhe shtyllat e islamit, Allahu Xheleshanu që i përcaktoi i lidhi drejt për drejti me sjelljen dhe moralin. Prandaj kur tha për namazin Kur'anin famlar, tha inna salate tanhan il fahsha wal munkar, me të vërtet namazi që falet me devotshmëri dhe me përqendrim e ndalon njeriu nga veprat e nga fjalët e ndyta dhe nga fjalët e kota, nga veprat e urryera, nga të gjitha ato gjëra pra që ty të ngarkojnë me mëkat, të ndalon namazin nëse falesh ashtu siç duhet falesh, pra dhe nëse bën namazin e profetit alayhi salatu wassalam. Ndërsa për agjërimin, profeti alayhi salatu wassalam neve qarta zina tha, dhe ne i dim të gjithë këto tekste, i dim të gjithë këto tekste shumë mirë, po si është puna me ne që nuk duam ta kuptojmë fenë dhe nuk duam të kuptojmë esencën edhe shpirtin e shpalljes hyjnore, atë që e shpalli Allahu xheleshanu, dhe neve bëjmë atë që na pëlqen dhe lejmë atë që nuk na pëlqen, dhe neve marrim nga feja dhe lejmë nga feja, ndërsa Allahu xheleshanu e zbriti fenë që të bëhet e gjitha. Prandaj thot profeti alayhi salatu wasalam për agjërimin qartazi, men lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, me të vërtet ai i cili nuk lën fjalët e pista dhe të ndyta, ai i cili nuk lën veprat e pista dhe të ndyta, veprat haramliqet dhe pisliqet, nuk ka nevojë Allahu xheleshanu që ai të lejë ushqimin edhe pijen që ja ka leju Zoti, ndërkohë që nuk lën të ndalumen. Pra imagjinoni sa i lidhur është morali me agjërimin, me namazin. Po jo vetëm kaq, shiko se çfarë thot Allahu xheleshanu për haxhin, për këtë obligim madhështor. Thot el haxhu ashhurum ma'lumat, me të vërtet rituali i haxhit është në kohë caktuar, është në një sezon dhe në kohë caktuar, në muaj të caktuar. Femen farada fihin el haxhe fela rafatha wala fusuqa wala jidala fi al-hajj, prandaj ai qi ja obligon haxhin vetvetes ti, pra kush e bën niyet qe të shkojnë në haxh, nëse shkon në haxh kur mos merret me fjalë të pista dhe me vepra të ndyta dhe të pista, dhe mos të bëj pra prishje fusuq, gjëra pra të kota dhe gjëra të cilat janë mëkate, wala jidala fi al-hajj, dhe asnjëherë mos bëj debate dhe polemika në haxh, sepse ky është adhurim shumë i rëndësishëm dhe adhurimet kanë lidhje drejt për drejti me moralin, me sjelljen edhe me virtytet e njerëzit. Ndërsa për sadakan edhe për zekatin, Allahu xheleshanuhu thot në Kur'anin famlar, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Merr edhe prano prej pasurisë të tyre një sadaka, e ka fjalën për zekatin.
e cila i pastron ato, i pastron zemrat e tyre, pastron moralin e tyre, pastron sjelljen e tyre. Me anë të sadekasë dhe të zekatit, ti duhet pastrosh pra vetë vetën tënde, sjelljen edhe moralin. Duhet pastrosh shpirtin edhe zemrën edhe mendjen tënde. Ndërsa në një ajet tjetër thot, kaulum ma'rufun wa sadekatu, kaulum ma'rufun, kaulum ma'rufun wa maghfiretun khajrum min sadekatin jetë beunha edha. Një fjale mirë dhe ëmbël, edhe një falje dhe një tolerim, edhe një mshirë që i bën tjetrit, është më e mirë dhe më e pëlqyrë tek Allahu Xheleshanu, sesa ajo sadaka jo në mosh, që ti e pason ato me mundim ndaj tjetrit. Pra jep sadakat po e fut në siklet, e jep zekatin po e fut në siklet, e ve për para përgjesive, ose e ven në siklet tjetrin duke i kërku i gjona, ose duke e përçmu, ose duke e ul, edhe duke dvete superior ndaj ti. E thot Allahu Xheleshanu, thënja e mirë, fjala e bukur edhe ëmbël që na mungon ne me njëri tjetrin. Fjala e bukur edhe ëmbël që ka kohë që shumë vetë nuk e nxjerrin nga goja. Fjala e bukur edhe ëmbël cilën e ka përmend profeti alayhi salatu wassalam, edhe thot që ka magji, pra magji magjepse, bën çudi me njeriu, bën atë që nuk e mendon dot, atë që e ka bë Allahu Xheleshanu ta pranoj shpirti edhe zemra. Është më e mirë se sa sadekaja. Sadekaja mund tjetë miliona, e jep miliona, a më ja jep tjetrit edhe fut në siklet, e ven mundim, e bo pra e përçmo, ose e tjere e tjere prej këtyre gjërave që mund t'i bëj njeriu ndërkohë që e jep sadekan. Kjo e para është më e dashur se sa kjo e dyta tek Allahu Xheleshanu, ose me e fal tjetrin pra për hatër të Zotit. Që këtu do të kuptosh rëndësinë e moralit edhe cjelljes e të marrëdhënieve ndër njerëzore që duhet ketë muslimani me muslimanin. Se në momentin kur adhurimi nuk hecën në balancë edhe nuk ka raport me mirësjelljen edhe me moralin, në momentin pra që çalon ekuilibri midis tyre, atëherë vllajime dhe motrajime kemi dy grupe. Kemi dy lloj njerëzish, dy grupe njerëzish. I pari do të gjesh besimtar që bën adhurim edhe bën pra ritualet fetare, është praktikant, ka praktik fetare, po nuk ka moral të mirë. Dhe dyta, do të shovësh njerëz që kanë moral të mirë, po s'kanë praktik fetare të shëndosh edhe të plotësuar. Që të dy këto kanë devijime dhe kanë probleme. Nuk është ky modeli që kërkon Allahu Xheleshanu, as profeti alayhi salatu wasalam, as Kurani famlar, pra nuk janë këto. A do të dëgjosh vëlla ime dhe motra ime se çfarë thuhet në hadith të sakt? E pyesin profetin alayhi salatu wasalam dhe i thon për dikë që mundonte fqinjin, i vete pengesa, i vete plenat aty ke dera shtëpis, e mundote me fjalë të pista ose me fjalë të ulta, e vete në siklete përgojote, ose e shatë, ose shpifte për te. Edhe i thonë, o i dërgumi Allahut, falet shumë edhe agjeron shumë. Thot profeti alayhi salatu wassalam, hi e finar, ajo do tjetë në zjarë, Zotin arujt. Ajo do tjetë në zjarë me gjithë se falet shumë edhe agjeron shumë, sepse ajo i hynë hak njerëz dhe nuk ka raport të shëndosh me njerëzit, se nuk është kjo feja që e zbriti Allahu Xheleshanuhu. Faljen edhe agjërimin e ke ti për shpirtin tatë, për veten tatë, por se raportet ndër njerëzore, sjelljen edhe moralin duhet jetë shumë i shëndosh. Ky është modeli që dha Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E kush do model tjetër përveç këtij? Pra let na tregoj neve çdo lloj gjëje, po është duke tregu prallë, nuk është duke tregu fenë Allahu Xheleshanuhu asnjëherë. Nuk mund të ndodhi. Në hadith të vërtet e kanë pyetur profetin alayhi salatu wassalam se çfarë është gjëja që më së tepër me njeriu e çon parajsë edhe në xhenet. I thot profeti alayhi salatu wassalam dy gjëra: taqwallahi wa husnul khuluq. Devotshmëria ndaj Allahut xheleshanu. Pra devotshmëria në urdhëresat fetare, tek këto praktikat edhe tek këto ritualet që themi neve, largimi nga harami. Gjithashtu thot e dytë, raporti i mirë me njerëzit, husnul khuluq. Morali dhe sjellja e mirë, thot profeti alayhi salatu wassalam. Ndërsa në hadithin tjetër foli qartë dhe tha se nga veprat e mira, të cilat rëndojnë më së tepër në peshoren që do të vehen veprat në ditën e gjykimit, është husnul khuluq, është sjellja dhe morali i mirë me njerëzit.
kush do të jetë afër profetit alayhi salatu wassalam në ditën e gjykimit, në pozitën edhe në gradën që do të jetë më pranë ti, le ta di se duhet që të përmirësoj moralin edhe të përmirësoj sjelljen e ti ashtu siç mundohet që të kryej adhurimet e ti, sepse profeti alayhi salatu wassalam e thot qartazi en zaimun bi baitin fi a'la al-janna liman hasuna khuluqu. Un jam garant për cilin do që do të përmisoj moralin e ti, se do të ketë banesën në gradat më të lartat gjenetit, pra aty ku janë gradat e profetve dhe gradat e njerëzve të gjedhur. Profeti ynë i dashur në në të regon se besimi ynë është me gradë dhe me shkallë. Ka besimtarë që bëjnë gabime, gjithë ne kemi mëkate, kemi gabime, dhe besimi është me gradë dhe me shkallë. E Allaha la ilaha illallah. Janë 60 e ca ose 70 e ca gradë si që përmenë hadithi i profetit alayhi salatu wassalam. Dhe më e larta prej gradve është fjala la ilaha illallah, ta thush me shpirt edhe me zemër dhe jetën tatë, ta vesh pranë shërbim kësaj fjale, çdo qelizë të trupit tatë edhe çdo gjë të qenjes tatë të jetë për këtë fjalë. Kur gdhin, gdhin me la ilaha illallah. Kur kalon ditën e kalon me la ilaha illallah. Me atë që kërkon kjo fjalë dhe jepra prej atyre që ndjekin më së miri shembullin e profetit alayhi salatu wassalam. Edhe kur ngrysesh deri ditën që do të japësh shpirtin, Allahu xhaleshanu e jep edhe me la ilaha illallah dhe për fjalën la ilaha illallah. Ndërsa grada më ulet, thot profeti alayhi salatu wassalam, është largimi i plerave nga rruga. Shive sa fe të bukur kemi ne. Sa fe të bukur kemi ne. Largimi i plerave nga rruga, ty duket vetja me një mall, duket sikur është ulje për ty që të kapësh një pislik nga rruga dhe ta kalosh te koshi i plerave. Absolutisht. E neve në qofë se jemi duke e bo këtë punë, dije se je duke e bo diçka që e ke në shpirtin edhe në zemrën tate, në imanin, besimin tate. Je duke të regu besimin tate se po ma ambientin pastor, se je duke majtë pra pronën publike dhe gjithve pastor, sepse je duke kontribu për komshiun tate, për fmien tate, për të afërmit e tuj, për dhe gjithë ato njerës jetojnë me ty. Sikur gjithë se cili ta bote këtë punë, imagino sa bukur do jetonim ne dhe sa mirë do ishim sa pastor. E ndërsa neve flasim për të heqë pislikun nga rruga, është shenjë e besimit dhe është gradë e besimit. Çfarë mund të më thushti mu vllaime dhe motra ime, për ato jo që nuk pastrojnë, po që hedhin pislikje dhe hedhin plera rrugës? Kjo të regoj që edhe të gradat më të voglat besimit kanë probleme, ato cilët rrugët dhe trotuarët i mushin me pislikje të voglat, mdhaja, çfarë do qofshin ato. E pa i vonë re dhe pa i kushtuar rëndësi, edhe kujtojnë se kjo nuk është pjesë e fesë, wallahi, pashallahu, kjo është pjesë e fesë. Për Zotin, kjo është pjesë e fesë. O do bëhemi model si Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ose nuk do jemi besimtar të mirë pastaj. Kur të kalojmë rrugë si musliman, mbase dikush thotë, ja ky musliman po ç'a do bie i bë falja edhe namazi edhe agjërimi i këtij, se ky me nonën e me babën e vet s'di me komuniku, se ky me fëmijën edhe me komshin nuk di me majtë raport, se ky me tjerët pra nuk di me u sjell në punë, nuk është korrekt. Këtu kur i lej amanet nuk ta çon deri në fund edhe nuk kur merr përsipër i detyrë ose i porosi, nuk ta kryej atë në formën më të mirë, ashtu siç është bëj gjendja e shumë prej atyre që dëgjojmë, domethënë prej aktualiteteve, zoti na rujt, që thon po si nejtë vet punës në kokë s'ta bëj njëri. Edhe kjo është fatkeqësi e madhe që të ndodhi edhe ke muslimanët. Është s'ish pronari në punë, ti duhet ta bësh detyrën sikur e ke tatën, jo sikur me rrogën, ha se kam punuar shumë sot. Në qovë se menon se ke punu shumë dhe nuk e bë punën, atere ullu me pronarin edhe thuj, puna që bëj kam përshtypjen se bë më tepër se sa kaq, kam përshtypjen se haku im është më shumë se sa kaq që përbëj. Pra ndaj në qovë se e shef të arsyshme ma rritë rogon, sepse unë po punoj më shumë. Po jo ti bësh bish punës e thush kam punu aj sa që meritoj, nuk e ndati këtë punë e nda pronari jotë. Duhet me pas korektes, duhet me qenë një regull, duhet me pas sjellje dhe moral në marrëdhënie me njerëzit. Ky ishte edhe Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam. Imagjinoni sikur me qenë musliman i mirë si i dërguar me Allahut. Thot Allahu xheleshanu në Kur'anin famlar: "Qad aflaha al-mu'minun", me të vërtet kanë shpëtuar dhe janë lumturuar besimtarët. Kush janë këto besimtarë? "Alladhina hum fi salatihim khashi'un", filloni rendit Allahu xheleshanu disa cilësi, 7-8 cilësi. Janë ata të cilët janë të ndrojtur në namazin e tyre. "Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun", dhe janë ata cilët nuk merren me fjalë të kota, me shpifje për gojime, futje sherr, edhe mbartje muhabetesh nga kneja nga anej, edhe ata cilët nuk merren me fjalë pista dhe të ndyta, dhe ata cilët që i thot
fjalë që i thot gjuha dhe zemra la ilaha illallah nuk mund ta ndotin gjuhën e tyre me fjalë pista. Janë ata cilët pra edhe kur ju mësojnë tjerëve, ju mësojnë mirë, ju flasin bukur, i thrasin me emrat që ju pëlqen atyre, siç e kishte zakon Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Janë ata cilët duan me fitu zemrën, edhe jo ata cilët nuk i bëhet vonë se e rëndun tjetrin apo nuk e rëndun tjetrin, sepse kanë frikë Allahun xhelleshanuhu dhe duan me qenë shumë të kujdesshëm me njerëzit, se e din që raporti me njerëzit është shumë i rëndë pra tek Allahu xhelleshanuhu. E mbas kësaj, mbas i falin namazin, mbas i falin namazin, namazi jep energji pozitive. Namazi i karikon ata me plot dashuri dhe me plot tolerancë për njerëzit. Namazi ato i largon urrejtjen edhe i largon smiren edhe zilin nga zemra. Namazi atyre i largon pra veset e këqija edhe i afron për tek të mirat. Ky është namazi që falet me ndroj, siç e thot Allahu xhaleshanu. O ledhine hum li zekati fa'ilun, janë ata cilët gjithashtu e japin zekatin, në qofë se i ka dhonë Allahu xhaleshanu pasurisi pas rregullave islame, jepet edhe zekati për të varfrin. E mbas kësaj çfarë thot? Walladhina hum li furujihim hafidhun. Janë edhe ata cilët, shiko, namaz, largim nga fjalët e kota dhe nga veprat e kota. Zekat, largim nga imoraliteti. Ata cilët i ruajn nderin e tyre dhe organet e tyre, pra që mos më bëj pislli që Zoti na ruajt. Janë ata cilët edhe bëjnë adhurim por ruajnë edhe moralin. Edhe bëjnë adhurim edhe ruajnë moralin, sepse vetë qëllimi i adhurimeve është me të pastruar shpirtin, zemrën, edhe me të pastrutju edhe moralin tatë. Ky është qëllimi, pra e këshu afroesh edhe ngjitesh në grad tek Allahu xhaleshanu. E lusë të madhin Zotë na falit dhe të mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kjo është feja e bukur që e zbriti Allahu xhaleshanuhu. E Zoti është i bukur dhe nuk pranon vetëm se të bukurën. Allahu xhaleshanuhu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se të mirën. Është i pastër dhe nuk pranon vetëm se të pastërtën. Ai i cili do me hec përpara këtu është një korsi e madhe që ka vend për gjithë, edhe për atë cilin duket si më i pavlerë në shoqëri, edhe për atë cilin duket si më i lartësuar në shoqëri midis njerëzve, të gjithë janë njësoj. Nuk ka dallim tek Allahu xhaleshanu, dallimi është vetëm se me shpejtësi për veprat mira dhe ndjekjen e shembullit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Kush don me arrit tek Allahu xhaleshanu me mirësi, me devotshmëri, ka rrugën të hapur dhe mundësit i ka gjithë secili i soi si kushdo tjetër. Nuk ka veçim, edhe nuk ka aty dallim. Të gjithë janë barabartë përpara Allahut xhaleshanu, vetëm se me devotshmëri, me moral dhe me sjellje të mirë, me përkushtim, me përgjërim ndaj Allahut xhelaluhu. Profeti alayhi salatu wassalam na mëson në një lutje të bukur dhe të madhe. Ai lutej dhe thoshte: Allahu mahdini li ahsani al akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant. O Zot, ty të lutem, imagjino sa shumë i kushtonte në rëndësi profeti alayhi salatu wassalam sjelljes edhe moralit. Qof sjellja me njerëzit më të afër, duke filluar nga prindi, bashortja, gjithë me radhë, fëmijët e tuaj, nona e baba, e komshit, po qoftë edhe me ata cilët janë larg te puna jote, po qoftë edhe me kundërshtarin tënd, po qoftë edhe me ata cilët janë mosbesimtarë që nuk besojnë fare, nuk besojnë Allahun xhaleshanu, sjellja e mirë duhet karakterizoj muslimanin pra, sepse i tillë ka qenë profeti alayhi salatu wassalam. Ai ai shumë rëndësi i kushtonte kësaj gjëje, saqë i lutej Allahun xhaleshanu me gjithë shpirtin dhe thoshte: O Zot, të lutem ty, më orjento tek sjelljet edhe tek moralet më të mira. Vetëm ti mund të më orientosh tek këto sjellje dhe tek këto morale të mira. Pra, duke dhënë me kuptuar që ai që ka sjellje dhe moral të mirë, e ka pa Allahu xhaleshanu me mirësi të madhe, është mirësi që ta jepi madhi Zot. Është mirësi që ta jepi madhi Zot sjelljen edhe moralin e mirë. E profeti alayhi salatu selam lutej, siç lutet dikush për ju, që Allahu t'i hapi rrezikun, t'i hapi mirësinë, t'i hapi ekonominë, t'i hapi i punë, ose të marri një pasuri që akoma se ka marrë, ose ta ruaj shnetin e ti, ta ruaj nga sprovat, edhe ta ruaj nga ato gjëra cilat e dëmtojnë dynjanë e ti.
profeti alayhi salatu selam na mëson që në ndërmjet lutjeve tona duhet kemi edhe këtë lutje. Dhe vazhdon lutja profetike wasrifni sayyi al-akhlaq la yasrifu sayyiha illa ant. O Zot, ty të lutem largo nga sjelljet e këqija, nga moralet e këqija, padyshim ti ja i cili largon prej tyre. Do të shohësh se Muhammed Mustafa alayhi salatu selam shpërndante mirësi tek shokët e tij. Shpëndante mirësi, tolerancë, falje, ai bënte shaka, ai fliste bukur. Ai thërriste njerëzit me emrat që ju pëlqejnë, me cilësitë që atyre ju pëlqejnë. Ai i fliste njerëz me fjalë të ëmbla pra, edhe me fjalë të kënaqshme. Dhe u mundodhe që mos me i vënë siklet njerëzit e jo me shpife, me përgojue, me shajte, me ofendu, absolutisht jo. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu selam. Dhe falte dhe toleronte dhe mëshironte shumë. Prandaj do të shohësh që vjen dikush i vet durët në fytyrë dhe e shtrëngon rrobën e tij derisa e vunin siklet. E çohen sahabët ndërsa profeti alayhi salatu selam falë dhe toleron. Vjen dikush urinon në xhami, në vendin, në shtëpinë e Allahut xheleshanun këtë vend begat, e profeti alayhi salatu selam e falë, mëshiron dhe e mëson atë se kishte nevojë që të mësohej. Vjen dikush edhe flet edhe diskuton edhe bën muhabet gjatë namazit, e profeti alayhi salatu selam toleron dhe mëson atë. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu selam. Të ishin shembujt e lartë ti. Edhe ky është morali dhe sjellja e tij. Ky ishte njeriu që më së tepërmi e kishte besimin tek Allahu xheleshanu të plotësuar, që më së tepërmi e kishte besimin ditën e gjykimit të plotësuar, që më së tepërmi e kishte adhurimin e tij të plotësuar. E po ashtu nuk çalote as ke morali i tij. E me drejt Allahu xheleshanu e vulosin Kur'anin famlart wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ti o Muhammed je në pozitat më të larta të moralit njerëzor, ai i cili dëshiron të ndjekë rrugën e tij. Kjo është rruga e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Elus madhin Zot na falje dhe na mëshiroj, ne prindit tanë dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.